të tjerat edhe në të njëjtën kohë të njoftohen edhe me ato kafshët të cilat i shohin në filmat e tyre të preferuar të animuar që i shohin ko pas kohe kur ju ua jepni të drejtën që të jenë pranë ekranit. Gjithsesi detajet na japan Teja. Kafshët dhe natyra çdo herë janë atraksionet më të pëlqyera për fëmijët. E disa të rinj, jo shumë larg qendrës së Prishtinës, krijuan një botë shumë të bukur për fëmijët, duke ofruar atyre ndjesinë të qenurit në një fshat, së bashku me gjitha të mira që fshatrat dhurojnë. Përshëndetje, unë jam Rinori, mirë se keni ardhur në fermën Lazrahu. Lazrahu është në funksion që 3 vite, mirë po si fermë jemi... Lazrahu është në funksion që 3 vite dhe ju dedikohet aktiviteteve për fëmijë. Mirë po si fermë, aktualisht jemi që 1 vjetë. Firma ofron një gamë të gjerë të aktiviteteve dhe të gjitha ju dedikohen fëmijëve dhe është një firmë që mirëpret familjar. Është një koncept unik, duke marrë parasysh se ofron aktivitete në një firmë për fëmijët, ju dedikohen të gjitha aktivitetet gjatë tërë vitit fëmijëve dhe familjarëve, mund të me thonë se është një koncept unik në Kosovë dhe në rajon. Unë është një interesim të jashtëzakonshëm dhe është që janë duke u kënaqur edhe prindërit, jo vetëm fëmijët. Pra të rriturit, edhe ata shijojnë shumë kuën, ndoshta që rikthehen vitet kur kanë qenë më herët edhe ata të rinj, edhe i ka plënë një nostalgji, kur e shohin një ambient që është si në një fshat i vogël, edhe është afër Prishtinës. Shumë shpesh i shoh edhe ata duke u kënaqë, edhe duke përjetu një kënaqësi që nuk e mund të përshkruajnë. I shohim fëmijët e tyre që janë larg ekranëve dhe janë të shiju tan kohën në natyrë edhe bashkë me kafshët. Në këtë hapësirë përveç kafshëve të shumta, fëmijët bëjnë aktivitete të ndryshme, varësisht nga stinat, si për shembull, të rrëshqasin në ujë, të ngjiten në shtëpitë e ndërtuara në pemë, të cilat fëmijët i kanë parë në shumë prej filmave të tyre të preferuar. Më pas të ushqejnë kafshët si delet, ponit, papagajt, pulat, gomarët, qentë e të tjera. Ferma ka aktivitete gjatë tërë vitit për fëmijët edhe është e hapur. Ne jemi të hapur gjatë ditëve të marrë deri të premtë për grupet të fëmijëve që janë shkolla, kopshte dhe kurse të ndryshme. Ata vijnë dhe bëjnë aktivitete në fermë, bashkë me natyrën, kafshët dhe aktivitete sportive dhe edukative. Ndërsa në fundjavë të shtunën dhe të djelen, ferma është e hapur për vizitorët. Dhe mirëpresim fëmijë bashkë me prindërit e tyre që kalojnë kohën në natyrë duke i ushqy kafshët, duke bë aktivitete të ndryshme në natyrë dhe si që thash ferma ofron edhe hapësina ku mund të ulen të pinë kafe apo edhe të hanë ushqim të freskët nga ferma që ne bëjmë. Me ardhjen e vjeshtës, në këtë kënd e hapësirë të madhe, nuk po mungon as energjia e atmosfera e ngrohtë e festivalit të vjeshtës, duke sjellë kështu dekorime me kungoj e kashë, promovime të produkteve bujqësore, të cilat ata edhe po i shesin, duke përfshirë reçele kumbullash, molla, kungoj, ushqime tradicionale e shumë të tjera. Aktualisht ne jemi në festivalin e vjeshtës që ka filluar me 27 shtator dhe do zgjas deri me 18 tetor. Qëllimi është që ti tregojmë fëmijëve të mira që ofron stina e vjeshtës. Ata mund të vinë dhe të bëjnë aktivitete të shumta tu fillu nga ngjyrosja e kungujve, sepse kemi marrë shumë kunguj në fermë. Gjithashtu ofrojmë edhe pony rides, kalëre me pony, me gomarin, edhe shumë aktivitetet të tjera që mund t'i bëjnë fëmijët së bashku me prindërit dhe familjarët e tyre.
Si ferm, ka kafshë të ndryshme, kafshë shtëpiake, duke fillu pej gomorit, lopët, delet, dhijat, edhe shpes të tjera. Ne për brenda firmës e kemi edhe një mini restorant të vogël që është veçërbim, ku e mira është që i bën ata që na vizitojnë me unisin në shtëpinë vetë, mundën me porosit qka dhe që dojnë, mundën edhe me i mjell disa kumbulla, me i vjel ashtë, me i hongër, me i provu, dorda dhe mollat të ndryshme, kështë që është një ambient familjar. Prindrit e kam prit shumë mirë këtë provoj që na i kemi ofru për fëmijit, duke marë parasysh që fëmijit veç po galojnë shumë kohë pranë ekranëve, smartphone-ve, edhe jemi duke jetu në një kohë ku fëmijit ka nevojë tepër me u lidh me natyrën dhe kafshët.